diaspora që e votoni Vetëvendosjen, a guxoni me çel Facebooka origjinal, jo kësi fallc që i keni, Facebooka origjinal, e aty me sha Vuçiqin e Daçiqin me të njëjtin fjalor që e shani për shembull Hashimin, Kadrin, Ramushin, me të njëjtin fjalor. Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini edhe në në analizë. Shkojmë në videon e radhës, Drasa e qenefit, siç ia kom lënë emrin, sepse ky e meriton. Si ka mundësi, miq të dashur, një profesor i universitetit me diplomë fals, sepse ky s'ka mundësi me pas diplomën origjinal, me dal, me shti popullin, me përça popullin, me ofendu popullin, një profesor, që i thot veti profesor, i ashtuquajtur profesor, unë s'kom pa hala kërkun në botë. Boll jam shëtitë për Evropë, se në botë s'me thonë, po për në Evropë të zvoglej pak, sepse në Evropë, që, në botë që më konë, në Evropë shumë vene kom qenë, po sikur ky njeri i smut, profesor, psikopat, s'kom pa hala. Si ka mundësi miq të dashur, me shti përçarje kështu midis popullit, kjo është absurde. Jo do do miq që më thojnë mu, unë po boj përçarje. O ju zotri që po më kritikoni mu, unë s'po, unë nuk po boj përçarje. Unë po du me avit popullin tem të dashur. Po po i tregoj se kush është i mirë, kush është i keq. Simbas temave të tyre që ata i thojnë, apo ata i shpjegojnë, apo ata i dezinformojnë. Si ka mundësi një deputet pi thonë dikujna, shko, shko në Serbi, shko të guxo, shko. Apo shko, shaja ato, sikur, që që çka është në gjendje, miq të dashur me bo popullit vet. Kur ky psikopat e di shumë mirë që populli shqiptar nuk tutet, nuk e ka frikë kërkon. Nëse unë ata, unë nuk shaj nderum, profesor psikopat, nëse unë ata e shaj një milion herë, ty dy milion. Dhe pas pare si ja, pas për ta, as për ty. O njeri i smut, mos i shti popullin me bo përçarje, me, me, unë falë, mos e përçaj popullin, mos i shti popullin me bo senet që nuk bohen, sepse nuk mund e frikson këtë popull. Nuk e ka frikë populli i Kosovës Shqip, e, Serbinë. O mjeran, o psikopat, o njeri i smut. Unë nuk e di, unë nuk e di çka je tuj mendu ti, çfarë mendimi ki, si profesor e kom fjalën. I ashtuquajtur gjithmonë, profesor në thojza. Si s'të vjen turp more ty me të një familje, me ndëgju familja jote. Pa ki familje, as ki familje, Allah. A të korrigjon dikush ka të folë ty, a të shkruan dikush to testa, e merr teste prej Serbisë. Që përndryshe nuk ka mundësi. E para, e dyta, ata nuk po vijnë me na vidh neve. O gjak prisht. Kush ka vidh këtu? Ka vidh Hashimi, Ramusha, e tjetër, edhe qëta që po shojnë. A është mirë me sha? Absolutikisht nuk o mirë me sha. Me kritiku po, kritika është gjithmonë e mirë. Jo me, jo me sha, s'ka nevojë me ofendu. Nuk ka ardhë Vuçiqi me të vidhë ty këtu në Kosovë mas luftës. Po ata na kanë vidhë neve. Ju na keni vidhë neve, si PDK. O gjak prisht. E nuk ka nevojë populli me dalë në tona, nuk ka nevojë me sha ata. Mas pari duhet me sha ty, 700 milion. Aty në 800 mijë milion. Se ti s'po mundesh m'u da prej tyne, apo që? O gjak prisht. Ti s'po mund ndahesh prej tyne. Se çdo video ti pa serbë s'po mundesh me jetu. Nuk mundesh pa i përmend. Nuk mundesh pa përça popullin, mundu me shti popullin në kurth me ta. Ti e bone Më falni shprehje miq, bëtha jote deputet fals, me diploma fals, me dalë me përça popullin. E tani ju dilni jepni moral. Ju, ti, apo ju si PDK, ose AAK, a LDK, si të doni, ju dilni folni për, për moral. Pu, ta marroftë zoti ftyrën, ta marroftë. Se njeri ma të prisht se ty është probleme gjithë. Ti je i prisht në shpirt e në zemër e në krejt në trup tonin ti erë të njerit nuk ki. Sepse një njeri që këqyr me shti n'fyt popullin e vet, me përça popullin e vet je ti. Ti si profesor, prapë thojza po thom, Ti si profesor mundohesh me shti, me, me shti popullin. Po këta tjerët? Po shkojna mi se ndëgjojmë i lutëm. Të ndëgjojmë këtë psiko... Patin. Që shoni këta të opozitës krejt neve që nuk mendojnë asnjësoj sikur Albin Kurti. E pastaj masi t'i shoni Jo, jo psikopat, jo. Jo që s'menon si Albin Kurti, jo. Jo hajn, o kriminel, o tradhtar i popullit. Jo. Po ju i keni këto, hajni, tradhti, kriminel, krejt tëna i keni jo. Se krejt i keni bo mas lufte, krejt. Kun fabrikë s'keni lonë, kun asfalt s'keni lonë, që keni bo, po keni vjedhë. Ja keni pi gjakun Kosovës. Krejt jeni, jo milionera, miliardera. Pse po i kritikojnë, a thu, vëlla? Ti e di shumë mirë, se ti i fshatit je. E në fshat thojnë, ku del tym diçka djeget, o faqezi. Ku del tym diçka djeget. Shkojna miq. Vuçiqin edhe Daçiqin me kalu ka Serbia ka të vini për pushime tash mas një jave në Kosovë. A keni Ti çfarë fytyrë? Tamam fytyrë shko, çore. Policia e Serbisë po e kqyr tash kush ka llogo të UÇK-së aty në telefon. Runu, nuk pe kqyr, nuk pe kqyr a ka fotografinë e Albin Kurtit, po a ke logon e UÇK-së, se për shkak të asaj logos të UÇK-së që është e Hashimit, e Ramushit, e Kadrisë, ai Qe çfarë psikopati miq. Ramushi, Hashimi, Kadria, ty pe di ti, rrumullak. Pse, veç këta pas kanë luftu për UÇK? Që çfarë injorant ja, beshe? Në një injorant ma shumë se ti ma të keq se ti unë s'kum pa hala. Unë s'po s'po kuptoj, s'po të kuptoj, s'po të di çfarë mendimi ki, me çfarë pretesti po thu këto. Domethënë, këtë lufta ka konë tre vetë, apo? E këta tre ty pe din, edhe herë, rrumullak, më falni shprehje miq. E unë jam original jam. E hajde bjerëm kur dush, ta marroftë zoti ftyrën, xhenazën, o gjak prisht. Se tona mundesh me konë, veç e, shqiptarë s'mundesh me konë. A ki të qartë? Shkojna miq. Të arreston. Pra edhe një herë, a guxoni, a guxoni me çel Facebooka origjinal edhe me Po po gjak prish, po origjinal jam, me fytyrë tem jam. Unë jam origjinal, me emën tem jam. Po gjak prish, po. Po oj dros qenefi, po. Që këtë Kosova e kry nevojën mbi ty. Po qenef, po. Këtu jem, unë jam me emën origjinal. Po. Edhe ka Serbia i bi. Po, qenef, po. E që se kom frikë kërkon. Veç ati nalt. Ati i tutna, po. Po, çetnik, po. O gjak shka, o gjak prisht. Që bën dezinformata. Munohesh me shti popullin. Po. Shoh Vuçiqin e Daçiqin qysh na shoni krejt neve që s'menojna njësoj si Albini, amo tani meqë ata Facebooka origjinal me kalu nëpër territor Serbisë për me ardh kon kanagjeqa edhe n'darsma. Nuk guxon me bo këto. Që nuk guxon me bo këto. Qysh far gjak prishti është ky be. Qysh far gjak prishti. Se di a ka familje ky ky i degjenerum. Ky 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 psikopat, ky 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 A di qa, s'po i thom sen ma shumë miq të dashur. Miq, zoti e rujt, e këtij zoti qafën ja theft, kur dritë vetë mos paft. Njeri ma gjak prisht, unë se ky është problem e gjithë. Edhe nuk e din ata studenta që i shkojnë tina, ose ata nxonsa që i mëson ky. Mirë për ata nxonsa. Unë ju bëj thirrje miq të dashur, kush ka nxonsa te ky, ose ai nxons që është ose ai qysh muna me thonë ma nxënës, përgjithësi po, po thonë që i mëson ky, ikni prej tina, se ky është gjak prisht, ky është i shitëm. Këtij vjen era shka. Hiç ma shumë. Që s'e meriton veç me thonë. Sepse një njeri që nuk e do popullin e vet, një njeri që e përçon, vetëm për me hi në parlament me vjedh, e la PDK-në, dul në AAK, a aty s'mujti, e tash munohet me kësi farë krifekte, jo, o vorr, s'ta ka pru zoti kurrë. Miq, edhe njëherë ju përshëndes nga Vushtrria. Unë jam Vushtrri, o psikopat, i Vushtrrisë jam. Origjinal jam. Qe ku jam. Respekt, miq të dashur, Zoti ju rujt, zemër nga Vushtrria.